Marveshja ose bashkëpunimi midis Universitetit Fan Sënoli dhe Universitetit Neofilis të Bullgarisë. Emisioni Stop është interesuar pikërisht pranë fakultetit për të mësuar më tepër se çfarë përmban kjo marrëveshje dhe bashkëpunimi midis dy universiteteve dhe përgjigjja zyrtare që pikërisht nga universiteti na vjen, e firmosur edhe nga rektori i këtij universiteti zoti Alia Shari, si më poshtë vijon. Pas verifikimeve në arkivin e universitetit, nuk ekziston marrëveshje të lidhur me Universitetin Neofit Rizkli në Bullgari para periudhës 2005. Pra, pretendimet e zotit Qushllari edhe me këtë fakt bjen. Dhe tre, a ka Universiteti Neofilis i Bullgarisë një program për kryerjen e masterit me kohë të pjesshme? Pra, emisioni Stop është interesuar pranë fakultetit në Bullgari, duke i çuar një email dhe duke pyetur për programet e masterit dhe sigurisht ajo çfarë na intereson, a ka programe master part-time, dhe përgjigje zyrtare që na vjen nga Universiteti në Bullgari, pikërisht nga zyra për studentët internacional, është si më poshtë. Përshëndetje. Në përgjigje të pyetjes suaj për programin master në ekonomi, unë jam informuar si më poshtë. Si një student ndërkombëtar, ju nuk mund të studioni edukimin me kohë të pjesshme, vetëm me kohë të plotë.